Përshëndetje klientë të Diellit, uroj të jeni duke kaluar një verë shumë të bukur. Ne ju kemi munguar me video, por premtojmë që këtë verë do t'ju shoqërojmë me informacione mbi tregun e real estate në Tiranë dhe në Bregdet. Gjithashtu do jemi me ju me këshilla apo komunikim për mënyrën se si mund të ndërtoni një marrëdhënie më të besueshme dhe më të suksesshme bashkëpunimi me çdo real estate. Gjithashtu, duam që të jemi sa më prezent, sa më pranishëm, dhe pse na ka pëlqyer gjithmonë që të kemi kontakte të drejtpërdrejta me klientët, të dalim në terren, të bëjmë biseda dhe të kuptojmë më nga afër se çfarë ju intereson dhe sidomos kur bëhet fjalë për prona që kanë një çmim të konsiderueshëm, por gjithsesi nuk duam të mungojmë më dhe në rrjetet sociale apo në website, të keni mundësi të na njihni më mirë dhe të ndjeni më afër dhe të ndërtohen ura dhe marrëdhënie besimi, edhe pse nuk ka ndodhur ende një takim personal. Gjithashtu ju ftojmë na vizitoni tek Kullat Binjake në katin e parë dhe për çdo nevojë për tregun real estate apo interes, ne mund t'ju shërbejmë dhe mund t'ju ndihmojmë me siguri. Uroj që vera të jetë sa më e bukur për secilin nga ju dhe shihemi në videon e radhës.